bem, falha, falha. Turu tu tu, turururu, tururu, turururu, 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 turururu. Put your gun down, put your gun down, put your gun down, put your gun down. Put your gun down, put your gun down, put your gun down. Do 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 do. Grymme kolleg. Jeg vet ikke intro, intro snill, jeg vet ikke intro. Hva? Hvor mye konga må du ikke ha, de kunne du av deg jasnet år, du kan katre med dette jasnet år. Vet ikke intro, jeg kryer deg på nysim. Da-dum, da-dum. Adi mishta man chiki? Gat ki merno, gat ki merno, ga, ta, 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 ta. Bravo. E lo imprimavun se... E kollega. E registrut qi ta pon. Se kom e boni super kong, nu veti krio i kong, se dia edhe ni veti krio i kong. E ni gati, mi anis, lejme. Shëmbël qaj qaj e pjesa për që gandë down, për që gandë down. Qaj e qaj e kam e mitë është struktura kryesore, baza kryesore është qaj e. Rëtëtëtë! Infokusista të ndëruar, po ju njoftoj me një herë me një performans të shkëllqyër nga këngëtari! Mifail Bajçinovci. Mifail, Mufail, Mufail, Bajçinovci, Bajçinovci. Zëtë më sëmë shtinë gjuna me dhe emrin e mbi emrin me dilemat në valoja, njëri dilemave. Por si do që t'jetun për i referohem si Bajçinovci. Është prononcuar për media, edhe njerë për thëmë, Bajçinovci është prononcuar për media, se do t'a fitoj. Trashte sulë, si zduket Serbia kundër Anglis e fitoj trashte sulës. Edhe pse Anglia nuk u tregua aqe rrezikshme sa ishin pritshmërit, por Serbis ja mori 3 pik. Treneri Anglis tha: Bum, shakalaka, erd papi. 3 si të paki, ryp guesti paki. Fantastik tekst. Tekst që për synim ka Grammy Awards. Shpresojmë dhe lutemi që ta fitoj. Mutin. Jo, mutin. Mutin. Mutit e dhemra nuk u vjen. Replika mes deputet dhe prap kërkoj falje që përdorim këto banalitetin në lajmet nga politika janë këto. Apeloj që të formohet. Formacioni 4-4-2. Ndoshta me i miri për Shqiprin, por si duket, lojtarët nuk dukeshin aqë në formë fizike. Ndoshta e kanë edhe nga ushqimi, me gjithë se lojtarët zakonisht ushqihen e marrin, ushqimin e marrin të kontroluar nga... Gjeltoria të shimi. Një këngë parodike vjen verës nga këngëtari Gold AG. Këngëtarin e fjallë intenzivisht. Intenzivisht, teksoj, intenzivisht është duke o marrë me... Asfaltimin e rrugës Podujev, Prishtin, po e monitorojnë qeveria për vonesat për asfaltimin e saj, po duken të pashmangshme. Ministri i infrastrukturës... Ismet Munishi. Në një analizë të dhënë për kampionatin evropian dhe kombëtarën shqiptare që është duke luajtur në fazën e grupeve, ka shpërnda kritika. Pra Ismet Munishi ka kritikuar... Mihri Ebrahen. Jemi mësuar të shojmë si këngëtare prezentuese, por nuk jemi mësuar të shojmë se... Analiste politike. Pra mediat tona kanë plot analist mashkuj, por analiste femra ka shumë më pak në numër dhe kjo të regonë.
Një pabarazi gjinore është shprehur e feministja e famshme e vendit. Qeqa Krelani, soherë përmend këtë emrin e saj, më bie ndërmend tepsia tradicionale Krelan me duça. Pra, Qeqa Krelani si eksperte analizave në futbol për kampionatin evropian ka vën këtë deklarat. Qajurie, shukarie, mapirude, palamande. Çaje, çaje, avanti, kalma, çaje shukarie, avanti, dela, çaje shukarie, dirigidigma çaje, këng e vjetër Rome, e kësha përsirit liqe dhe njerë qëto, dirigidiga çaje, shumë e bukur, këng e vjetër Rome, por që do e bëj cover këngëtori një ri. Isa Mustafa. Ish kryeministri vendit ka thënë për asociacionin, nuk është... Offside! Pra, goli anulluar pa drejtësisht duket se nuk ka qenë offside. Futbolisti i njohur... Naem Abazi, artist i këngës popullore, i pandalshëm, i pandalshëm, theksia dhe njerë, i pandalshëm është Naimi. Në punën, për kushtimin, vazhdojnë të mbetët... Kryeministri vendit. Politikan i pa konkurencë mbetet në vendin e ti Edi Rama. Si duket Edi Rama është... Është zhveshur Collak apo Lakuriç, një tifoz dhe futet në fush, të zakonshme janë këto ndodhi në futbol, kur një tifoz hes rrobat dhe futet në fush Lakuriç, pra kjo është futboli ku gjithçka është live dhe ka edhe të papritura. Ka edhe... Korrupsion! Hajni, e keni rjetë këtë vend, bërë nëzat e rjetë, të më nërë në dhëmët. Ta është ne duhet me i fut durët në balë për me nëzjerë pej balëve, po durët nuk baltohen për neve. Paka shumë, kështu është elaboruar në njëra prej akuzave, edhe ajo qështja e dhëmëve ishte e vërtet në akuzave të vendosjes. Ku lideri i saj... Noizi, se funmi është futur në industrinë e filmit, ndoshta edhe do të korë sukses dhe mbërin ta... Shutoj gjuajtjen e lirë, por pa sukses. Ohoho, qfar gjuajtje? O bo bo, qfar këngë? Qfar dhe bahtën? Mar... Këtting! Ing! Në palën se shtë të fundit pikëm pa mos. Hajde, që jesim shërt, kush përshkën me morë kikirika. Pse be kolegë një obo një pyjtje kështaden? Të që shfarë të më interesan, pse i thëjnë kikirika, kolegë? Ata janë dëqysh, mi po, dukën si diluja, aden dukët njëjtë po janë një kome diluja, ade është kiki edhe rike. Ta njetën dhe qish kolegën ka vërabë të shkësan, adin, pse ka em një kikirek, është një sanaj. E mirë, mas jena të qaj shurti. Ta shqush për vendosim shorta, me vendos short me shku me blerikin, a kikin, a kikin dhe rikin, kikirikin. Po, tash, mas jeti nërmen kolegja, me shku me bler kiki, hërbosh, se nuk e din qka është. Me shku me lye Riki, apet hërë bohësh, edhe ma hërë, se nuk e di nas Riki qka është, kështu që duhet me i ljubë dyat. Kiki Riki. A te mbe të qish kolegë, si pa menaj, atë se në menaj që të ka, dhe sa të falju në vesh menaj, se se lodhe, atin vetën menaj të ka, ta shtë menaj. Ja, pa, pa menaj ma mirë, ma mirë kësha thonë be me shku market me ble fara, kolegë. Atin më spe kompliku jetën, shkon ble në fara, kolegë. Se nuk bën me marë kikirika për shembl edhe me i paguve shkikat ose rikat. Gjysën e pacjetës gjithë të shesin badihova, ta futë bërejnë market këllik. Ti i thu kikirika kërësën e din qëtë të vli. Haden. Unë shkoj i blej, asë mësit një shërt, asë gjinë, a i thëm jabe me kikirika, po ju më vesh shkoj i kopi, a i mi paguj, qa? Po me kopa i shkru në kikirika i kopi. Gjithë gjysën për ne e fëtë kanë. Ta futë be kolegë dhe qysh, aden, a shëmë shtira bon dhe të sotë, se ka të cilë është ta futin kolegë. Pa. A për shesë edhe në shesë që dollë këtë drejtë që është shtirë me dollë ka sheshe. Qëre ta, shkojke,
Ka më vënu gatë ke. Kolegë dy orë se n'ka më këthi në punë. Kosh e mbolan këta kolegë. Kosh merë përgjithsi për ta. Se del të sheshi kolegë, vesh të vërsurin një 50 kamermona me do gazetarë të sheshi. Të bojnë tëra kolegë. Pa. Apo din? Ja, pa. Për shemull, a dy që më ka ndodhë në ditë kolegë? Me kajtë me minil për vetë e më vjen kolegë. Dhe qysh, a e ke po që shta rasë mikrofonin ngoj, kolegë. Se po foli me ty në privatësia, dhe në letjetët mes neve që kjo. Dhe me thonë, një ditë, si mja miri, kolegë. Kështë të hangër akullore. E mojshë akullore në dërë. E ko pa fërë për kërneti, kolega, dhe se në shesha se dhe qish akullurja në kërnet e ko be ato të vetën, kolega, edhe më tha i shqit, si apë dën tha në tazë, tha me hangër me lukë, tha shjobë se du të rrugës vish për kërnet e blej. Kolega që shëmë kanë të e lepi akullurën, për një moment, e kom pa vetën të e lepi mikrofonin, a i kamermani ma lepi ka akullurën, kolega. Ma kesh pas ras mikrofonin ngojnë të mëzdit sen, kolegë. Kamera në ftyrë që të. Më vekën i nëzët si, po s'ken nëzët, kolegë. Ma kesh ras recën në ftyrë, kolegë. Pa është në regull, brekja, kolegë. Ja, nuk është në regull. Nuk është bënë regull. Edhe të qysh, aden a i malu i kene farë mangupe. Pa. Dhe me grahe, ade faltit, që të ato që ki me thonë. A ti zëtni, thashtë të më hangër a këllërën. Ta rasi mikrofonin në gëjt ta rasi. Se priti për mi, adi se ka thonë themen. Po, i thea, më të... I thash, bre, sa i ma bëj ke fol, dhe me a këta shadin ti. Po, thash, adi që s'ka shtetë këtë. Nuk ka shtetë këtë. Me dalë njëri, me bleja këllëre, e me përfëndu me mikrofon në gëjt vishtë të na po vakia be kolegë. Atë ka ndodhë ty në i herë me ta rrasë në i? Mëtër, sinqeresht, une që ta shtime në vetë muë, qëfar ploka shko, shirë, nuk e di. Qasë mëti që si më dollë, shirë i gazetarve. Dhe më thonë, nuk dalën e tutë në shashtëris në ka sheshe. Se më ka ndodhë, mëtër, me një rast, dollën shesh, vesh kërë e kumë pa, që ashtë të që shpëthu e te, ma rrasë e mikrofonin në ngëj. Edhe tha plashkë. E tja nisi une me full për plashkë. Për plashkat e venit që përbohen e zgata fërt. E poshtë që i dhim ke kryet, diçka e moj ke kryet, thash, më falveç pak a ma bonet i mushit pyetje, thash, që për dhem kryet. Edhe pse pe mon që të mask në gjitun, se e kish pas një mask e përget mu më dëke, që e kanë gjit mësë mi rrëk kamerat, mësë mi dit kush është aj. Aj më mbrojt për kamerave, e mu me më qit. Për mu më mërë menja që është. Kur tha, o plashk është o hajvan që ti paret. Aj për një me ishkom plashkist. E une të menue që ma shtini mikrofonin në goj, e ma kish pas fi altin në goj. O, kolik, që atë pas ka bo vakia. Tha që ti paret, i qita po, mi mur një 15,60 €. Tani, pe aty i të ne normal shkova në shole, se u patatu të fartë. A, keq, kolik. A ti të qishme në kështë edhe ndershme me ta bërë qitë sërë? Për në shesh, nuk dalë, në shesh, kur me krisë. Djemë s'ko as kikirikas, kikin aserikin, tha shefi, kani qka të mëni, po dilni, than shesh, merë në intervista sot mëni, se veç është të ta bëndzirëshëm. Se lojmet nuk posilin fartë përfitime. Moje të mikrofonin. Pa pse be bashën e dhe qish? Moje që të dhe hadi, hadi se që tash se të i krytëm lojmet dhe, du të në mëzirë rogën, së shpëra që të rogën në rishë, hadi. Po pe hadre që pëm rogën e kësh mikrofon kresë, që bajt anjone, që Që në gjithë njeve, kolege, quë. Eve pari a shkrejt, që të kërë të shetë, që kolege, tani do të mi gau për mas. Eju, që në ardita mi arras mikrofonin edhe na dikuj. Mas vetë për njeve, kolege. Qaj orie, shukarie, mapirude, palamande, qaje, avanti, kalma. E dita që keni me vëmët, e dita. Po që shumë të me vëmët. E dita. Qaj u dje është që kërë? Së shumë seriosështë të e lecua, vëtë. Po për që ta për më gjeshë, me këmë në këmë bjerë, dhe në nësë në këtë komë. Po të kur për i full, tekstet. A
Çike kapohut, u shukaria tu full. Hajde, nisim për me. Prej qatoj, prej qatoj. 3, 2, 1, shkoj. Qaj orie, shukaria. Ma pirude, palamande. Qaje, qaje. Avante, kalma. Qaje, shukaria. Avante, dela. Qaje, shukaria. Di... Dirigidigma, çaje. Dirigidigma. Dirigidigma. Fal fal, hadi. Hadi. 3 2 1 shol. Çayorie, şukarie. Mapirude, palamande. Çaje. Çaje. Avanti, kalma. Problema është shumë. Kor, edhe këtë do të më thonë. Gjyshë. Kërë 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 kërë. Di, bre, po, si po më vjen reshti i dy që kjo. Bërë si me rrimë, ashtë. Diri gidik ma qaj. Po, e kalja në urë. Po, dhe e kalju shme. Diri gidik ma qaj. Diri gidik ma qaj. A jena? Po, hajde, më falë. 3, 2, 1, shkoj. Qa është të pje pa kuj, bënja kështë e, më. Dhe në kur të kinon kjo shpejt në u, sefte. Rruga e presht, gro, po. Jo, sefte kjo shpejt, diska të gnu. Po shuni, po shumaj. Mos ma bët rëdini vë që janisi, kur t'jam gati se... Në gati shem jenom. Po, rëni stand by. Qajurie, shukarie. Ma pirude, palamande. Qaje, qaje. Avanti, kalma, qaje, shukarie. Avanti, dela, qaje, shukarie. Dirigi digma qaje. E dhe bëllë të gjyra të hene, thash. Av, av, av. O, ka njerë si durë. Ej, Valir, pita t'jen ordje na unë t'ue. O, shuj se u jam bo, bicikletet. He, he u. Hajde. Qajurie, shukarie. Ma pirude, palamande. Qaje, qaje. Avanti, kalma. Qaje, shukarie. Avanti, dela. Qaje, shukarie. Dirigi digma qaje. E pëse ti bërë frym? Jetë, po jo! O t'lash e kalua. Se kje shumë tani. Që mësë bëjsh e sa to hec, lieta është bjena jo. Hajde. Në fund në mëjsh bile krejt, hajde. Po jo. Po jo se unë e komendërë ju. Kjena bërë, në stani. Thank you.